këtë atmosferë të mrekullueshme po e hapim transmetimin e ndeshjes së katërt të Artmoshën Superligës së basketbollit në Kosovë, që është ndeshja 4 të play-offit apo finales, e cila vendos ndoshta sonte edhe titullin kampion të ri. Duhet thënë do të kemi një minutë heshtje. Të tretë janë uzi. Në ndërim të Petrit Januzit u mbajt një minutë heshtje, cili ka humbur jetën ditëve të fundit dhe ka tronditur një qytet të tërë. Të thënë që skuadra e Trepçës sot është fito apo mbyllë sezonin pa trofeun e titullit kampion, ndërkohë skuadra yllit në rase arrin që të marrë një tjetër fitore në Mitrovicë, do të thoshte një kampion i vërtet për skuadrën Suhareka, se që me të vërtetë nuk është se tregoj nivel shumë të lartë të mbylljes së ndeshjes së tretë, ku e kishte mundësinë që të fitonte titullin kampion, duke pasur edhe një hapësirë prej 9 pikëve në çerekun e katërt. Trepça arriti që të kthehet dhe ta çojë serin në 4 ndeshje të paktën për të pasur edhe një shans tani në Mitrovicë për të çuar lojën apo serinë e kësaj finale në 5 ndeshje. Me të vërtetë ishte një ndeshje interesante, ajo ndeshje e tretë ku Trepça arriti të dalë fitues me vetëm 3 pikë, duke arritur të shfrytëzojë në maksimum lojën e Drilon Hajrizit, që pati një indeks të performancës 25, Driloni pati 21 pikë, 9 rebound, 5 asistime dhe 2 topa të vjedhur, që është një nga paraqitjet më të mira që ka bërë Driloni gjatë finaleve, ndërkohë e dim që në ndeshjen e dytë skuadra e yllit ka dominuar tërësisht, duke shfaqur nivelin e vet kampion, që të gjithë besuan se ndoshta mund të ishte punë krye në Suarek. Në atë ndeshjen e dytë shkëlqeu një nga basketbolistët më të mirë kosovar, kuptohet Erion Kastrati dhe Mikailet Mushiç, të cilët kishin indeks shumë të mirë performancës gjithashtu. Mirë po, në ndeshjen e katërt nuk është se do të varet shumë vetëm nga ta, duke ditur që të gjithë duhet të kontribuojnë. Edhe rosteri në paraqitje grafike i skuadrës Mysafire sot në minatorit të Mitrovicës. Unë ju djem Arber Loja, komentatori kësaj sfide, shpresojmë që do të shohim një spektakël vërtet basketbollit. Pas çka kryesore Trepçës, Andrew Gordon, Drilon Hajrizi, Rodney Purvis, Amin Hod dhe Corbin Collins, do të jetë një pasqe e zakonshme e nisur në postsezonën e skuadrës së Trepçës, ndërkohë Harris Kastrati, Gzim Morina, Mikailet Mushiç dhe DeJuan Graf do të jetë për Golden Eagle yllin, një pasqe e cila gjithashtu ka funksionuar për krye trajnerin e skuadrës së Golden Eagle Yllit Adis Beçiragis. Ndërkohë Ljubomir Minçev do të jetë edhe sot më i motivuar se kur për drejtuar skuadrën drejt një tjetër finale, pse jo në ndeshjen e 5 për të shkuar në Suarek, por Adis Beçiragis në kran tjetër nuk do dëshironte që kjo seri finale shkonte në 5 ndeshje, dhe ai do të jetë i motivuar që në maksimum bëj nga vetja e tij për drejtuar skuadrën drejt një tjetër titulli kampion, që do të ishte back to back apo dy radhë që shumë pak skuadra e kanë bërë në basketbollin e pas luftës në Kosovë. Ja shoh një atmosferë e mrekullueshme si gjithmonë në minatori, plot nga Torcida. Ja, bukuroshi i cili ishte duke qarë në atë fitoren e tretë Trepçës në Suarek. Tani është një simbol i tifozëve të Torcidës, gëzimi dhe përkraja që ai bën skuadrës së tij. E mrekullueshme kjo, ja ku është edhe djaloshi që nderohet për emocionet që na ka dhuruar gjithë neve, e sidomos tifozëve Mitrovicas. Ndërko skuadra yllit që pati një spektakël gjithashtu në Suarek, u mundua dha maksimumin dhe në një pikë të lojës dukeshin sikur të ta fitonin pa vështirësi, kanë dërguar fan klubin e vet Gjebraila, të cilët janë të pranishëm gjithashtu nominatori, dhe madje mjaft të zëshëm në përkraje të Golden Eagle yllit. Duke që gjithçka është gati, thjesht vetëm të nisë ky super loj apo super duel, dueli 4 i finales së madhe në Raiffeisen Superligën e basketbolit, më falni, Artmoshën Superligën e basketbolit të Kosovës.
E top i bardët jetë për Mitrovica, të qeni se si pritet një gjë e til nëminatori. Amin Hot, Përvis, i cili la për të shiruar me paracitet e ti në ndeshën e parën dhe të dytën. Dishë më minë dhe tretën, janë një top i umbër. Dërzohet top i tejë, Rion Kastroti, që nuk ngutet për njësë reakcionin, luar me graf. Erioni që nuk është në shëndetin e ti më të mirë. Ditëve të fundit i është dashur që të shprëngoj dhëmbë dhe të luaj edhe i sëmur. Ja, Rion Kastroti, fantastik! Të si ma shtronë se të qkojnë në kranë e djadhë, i vendosur të ikën në të majtën, përdorë atë lej e pik të leta për të. E njës shumë mirë Golden Eagle Ylli me një super aksion vetanak nga Erioni, lejtari i cili ka dëshmuar vetën, jo vetëm në këtë sezon, por në sezon e kaluar në sukseset e skuadrës së Ylli. Trilona Irizi në kron tjeder, Kosovari tjeder nuk i mbrenda, njësët shpejt, dëgjohën grabë. Për Erionin, u matë për një pasim, dhe shkoj për sëri vetë me të majtë, nuk shënon këtë erë. Dhe njësët këndër zbritja, tani Drilon Airizi, LA U, Përvis, nuk e përfundon me tituar në kosh. Del shpejt skuadra Yllit me të Mushiq në kraun tjeder. Nuk mund të beson Adis Beqiragic, se si skuadra ti nuk arriti dalë me pikë dhe pastaj që pëtoj pa marë, edhe njere, blokohet këtë erë. Erion Kastrati pretendon një faul, Andrew Gordon shfaq aftësitë e tij defensive. Aminot, ende pa pikë trepsa në tre aksione. Çojmë këy katërti se si do të funksionojë për ta. Drilon Airizi, u mat për një treshë, në brenda kombinon me Gordon në brendësi dhe një hook gjuajtje që funksionon këtë herë për të dhe barazot rezultatin në dy. Tani aksioni rrallës për skuadrën e Yllit. Graf. Erion Kastroti, lëvizje shumë e mire ti në balore, Zimorina për tre, asgjë, pos rjetë. I mrekullueshëm Zimorina në balore, i lëm vetëm, nuk heziton. Gjuam për shënuar treshën e parë në këndeshje. Amin Hot, Drilon Airizi, dueli me Zimorinën për përgjigje, këtër i shkurtër, as kjo nuk shkon për Drilonin. Nisët shpejt Graf, kundër zbritja, në tranzicion, Graf e ushqen, Morinën, ka faull. Thot Gjelal Mumini, fauli dhe tjetë për Gzimorinën që do të arendis në vijën e tirave për quajtur 2, apo qojmë cili është vendimi Gjelal Muminit. E aja Rion Kastroti, Lubomir Minqev, nuk ishte i bindur që skuadra ati ka dhe në maksimumin dhe e bëri në ndeshën e tretë për të forcuar trepshën të të mbri në një ndeshje të katërt të dhe një shansë për ta në këtë finale. Harris për Erionin, i cili ka për të thënë të gjyqtarët kontakti të pruar më herë dhe dëshiron që shikohen më mirë ato. Ja, Kastroti, i mrekullueshëm, i mbrenda, arrin shënon! Erion! Kastroti! I hatashëm në brendësi, e ruan qetësin, e di se ku dëshiron të shkoj, nuk ka mbrojtje për një sulm të tillë. Aminot tani. Një alley-oop fauli i Erion Kastroti që pranon fajin gëder. Nuk lejon alley-oopin, shojmë nëse dhe tjetë fauli që dhimë shumë i ti apo jo. Amin Hot, shojmë se sa mirë e ushqente Andrew Gordonin, por duhet të thënë që edhe Erion Kastroti për një faul të menqur, duke i ditur që ajtë të shkon të në një alley-oop të letë. Adis Beqiragic, u mundua të arruaj mos të agodas në atë post intervistën e lojë skuadrën e ti, sepse e ti e di ti mirë që skuadra ti lanje e përsi prej 9 pikeve për ta humbur lojën. E tani është fauli qëllim shumë i Erionit. 2 të lira për Andrew Gordon. Dhe topi dhe tjetë për sëri për Mitrovicasit. Gordon që gjithashtu la për dëshiruar me paracitin e ti në ndeshin e dytë. Duket më i motivuar sonte dhe të shuem që si do tjetë ajë dueli që ishte për gjatë tërë finales me Steve Harris. Këtëhere Gordon nuk arin shënon të parën, do të ketë edhe një rast tjetër, Adis Beqiragic duke ti qetë tani, për e dim që mentaliteti ti nuk do të lejoj të rinë qetë tër lojën. Shënon të dytën Andrew Gordon dhe do të shënë një tjetër aksion për skuadrën e Trepçës që do t'i dhe topi anash nga Amin Hot. Eldin Uglari jep topin ati.
Ja në flex një aksion që shkon mirë për gjuajtje të Collinsit për 3. Shalon e vaj. Josh Thot. Ja ku afrod me njerë në rezultatin. Të cilin e kryon një për si solide në këtë fillim skuadra e Golden Eagle Lillit. Përgjigje ka me atreshe Collins. Erion Kastrati. Duket i disponuar për lojë. Një lojë sigur se reprezentues i tjetër i Kosovës Morina. Aja sa bukur e nxjerr Kastrati. Mendos të vi për dorë tabele. Nuk shalon këtë erë. Morina me një rebound. Por në fond Andrew Gordon. Arin siguroj topin e këtyen mbrapsht për njësë një aksion tjetër për skuadrën e Trepsës. Amin Hot. Driblimet. Hymë brenda. E nxjerr për Purvis. Treshja ti. Bang bang! Ja ku po i shkon tani gjuajtja Purvisit që nuk i ka shkuar në tre ndeshje radhazi. Kjo është përsia e parë e skuadrës së Trepsës në këtë lojë. Andrew Johnny, zhurmën që krijohet nominatori. Graf. Tmushic. Provon për të përgjigjur, Mikhail Tmushic, ka pik, siguron topin. Drilon Ajrizi nisë shpejt, Amin Hot. Dëshiron një pasim për Gordon, por e blokon rrugën e pasimit. Provon për tre, Hot. Jo këtër, Kastrati me një shkëputje për nisur aksionin e radhës. Ja, ku tregon leadershipin. Në një ndjeshje shpërthyer të tij, Erion Kastrati, ku do të përtoj. Kërkon, është i vetëm Arin Shënon. Fantastik në këtë çerek të parë. Erion Kastrati. Amin Hot nis një tjetër aksion. Çfarë loje në këtë fillim? Produktiviteti ofensiv sigurisht kthyer ku e kishin lënë në sezonin e rregullt këto dy skuadra. Purvis. Lëviz mirë, provon të i brenda, shetë që nuk ka rrugë. Amin Hot, nxjerr për Purvis, Galaxia, sekunda fundit e aksionit. Graf siguron reboundin, nisë shpejt, kundër sulmi. Nuk ka fal, Graf do të shkoj vetë, jo, e ka nxjerrë për Kastratin, i lënë i vetëm, gjuan. Topi i dhe doli, pa fat për gëzimi. Arin siguron reboundin dhe një fal i Collins, ishte afër Eldin Unglari. Përqikua një personalje të Amerikanit Collins në gëzim Morina që gjithashtu me Kastratin. Tregoj një autoritet vërtet të skuadra kampione aktuale Yllit. Dhe tjetë së vëndësimi parë, kapiteni Valdrin Aziu. Do të marrë minuta të merituara, pasi e dim që në gjysmë finale ishte masiv në atë ndeshjen e dytë kundër skuadrës së Pejës, ku erdhi nga banka për të dëshmuar se ende ka për të në karjerën e tij basketbolistike. Duke që Collins ka të lashe me fjerëzat në sy, andaj do t'i duhet që ndoshta Ljubomir Minçev të inkuadroj Ramatan Zekićin. Ja ku është ai. Në aksion është skuadra Yllit, ja ku më përmer edhe ndimën mjekësore. Graf, shojnë që farë kanë gjarë, është ndalë Ylloja përse i për një faull. Më herët në Erion Kastratin, shojmë nga kush. Ishte Haqiu që e faulloj. Tani do tjetë anash dhe jo nga via fundore të opi edhe në fushë. Graf, në playmaker shumë i dobishëm ndeshjeve të fundit për skuadrën. Ja ku bën një hap prapa për gjuajtur, mashtrimi mrekullueshëm. Bëri sikur të shkojë deri në fund, por ndalet krijon hapësirë me një gjysmë hapi prapa që ti e ti çet në gjuajtje në cilën arrin që të marr pikë të reja. Drilon Ajrizi. Insiston, shkoj vetë, Driloni ende për çënuar, këtëre i shkurtër dhe Kastrati. Agresiv në sulm skuadra. E Suarekës dhe qfar kundër zbritje mirë, por e vonon grafë. Çfarë mbrojtje Amin Hot? Vetëm Hues do të shkojë tani vetë mbrojtje Morinës. Amin Hot nuk shënon Morina. Nuk ka siguruar reboundin për prekja fundit nga Ramatan Zekić. Çfarë loje në këtë fillim? Energji e jashtëzakonshme në të dy vijat e lojës, si nga ana e Trepsës ashtu edhe nga ana e Golden Eagle Yllit. Një pasqyr krejt tjetër nga ajo që pam në ndeshjen e dytë nominatori. Por duhet thënë gjithashtu edhe në ndeshjen e tretë në Suarek. Graf tani. Tmushic është lënë vetëm për tre. Nuk do të shënoj asë këtë herë. Siguron reboundim. Kush tjetër po Drilon Ajrizit. Që kap qitë shka që akthejt në brapsh. Është reboundi i tretit i ka dhe një asistim, por ende për shënuar në sojt. Ja Driloni të shkoj në Aizo, jo. Kërkon një aksion ku Gordon të duhet luftoj me dyshe nga dhe Morina. Tregon autoritetin e ti, forcën fizike e vë në dispozicion produktiv të lojës ofenzive dhe ja ku kemi barazimin tjetër në lojë. 11-11.
Erion Kastroti. Arin shmon nga Erizin Kastroti, do të shkojë ndër ta vet, bllokohet. Kthe topi për të, Kastroti and one. Erion Kastroti. I pa më shërshë ndaj trep që son të Erioni. Nuk të shirat të letikën asgjë nga e blokon shumë mirë Rilan Ajrizi, por vetia ofenzive jashtë zakonshme reprezentuesit të Kosovës që arrin të marrë një kosh tjetër posa asaj dhe gjuaj edhe një të lirë. 11-13. E aku përshëndetet nga tërcida parasitja e mirë në këto minuta të qereku të por Andrew Gordon dhe Jaku nxjerë X-faktorin dhe shtatë ti të kësaj loje. Adis Besiragis për të inkuadruar shumë shpejt në loje Henrik Shitko. Alexandra nga Kroatia. Qëllon edhe gjuaj dhe në lirë, Rioni kur do të marë pauzën e merituar. Nuk do tjetë Morina, do tjetë Rioni. Qëfa loje Rioni në këtë fillim. Dhe Adis Besiragis që shenjë një zënë si duhet luaj skuadra ti. Në mbrojtje duke të presingu në tërë fushë dhe aku del Ramadan Zekiqi që e sulmon në hapsiren, por nuk e kishte për krajin e duar dhe të shkojnë në aksion të gjatë. Qarkullimi shumë i miri topit në këtë aksion. Përvis nga Balloria, largë për të shënuar këtë herë. Jaku nisën në kundërzbritje Mikailet Mushish, për të shkoj vetë për dorë tabele, nuk shënon, siguron një qep të rebound. Trilon, Hajrizi dhe jaku nisën në kundërzbritje. Paltren Agjiu për tre, back-back! Shënon Agjiu! Parazohet për sërizën rezultati, që fa loje në këtë qerek të parë. Finalje vërtet, bëhet gati për t'inkuadruar edhe Lopicis të skuadra e yllit. Është lëni vetë Morina, vërë qkoj kunder Edwards, ka faull nga Amerikani. I skuadrës së Trepqës që zëndësoj Andrew Gordonin më herët. Valdrini, vetë më huës, e di që shansa ti nuk do t'jetë gjithmonë për të shënuar për tre dhe Adel. Që gropoja atreshë në një pozicion shumë të mirë ku preferon të gjuaj topin. Kapiteni vërtet, Valdrin Agjiu. Aja ku e kemi për sëri, Gzim Morinë në kron tjetër, kapiteni i skuadrës e yllit, që bën maksimumin. Shini se sa ka djersitur atë fanel për dëshmuar se dëshiron skuadra ti të mbroj titullin kampion si vjetë. Qëllon nga gjuaj tja e parë. Gzim Morina, kjo është pika ati e katër. Dhe gjua edhe një tjetër, edhe në tjetër e një sakë, për sërje për si e yllit, por minimale, vetëm një pikë. Dhe ja presingu tërfushën, ide interesante, ja ku është ullur dhe Amin Hot, i cili dha shumë nga energjia e ti, por dhe thënë që mungojnë aspektin e shënimit të koshave. 14-16, faktës rezultati, kërkoj falje. Ja Ramadan Zekiqi, në branda për shënuar, barazon, Dan Zekiqi, një tjetër produkti, qytetit të Mitrovicës, arin që të vë edhe ajë, emrin e ti në ndeshën e 4, grap, pasim jo i mirë për Morinën. Me gjithat, arin të azotroj topin, Shirko tani, kërkon një tjetër skrin, dëshiron që t'luaj me Zekiqin, Shirko. E, Morina në post, ljoje, mrekullosh nga ofenzive, por është falë në sol, ka ngritur atë bryllin, dhe arin të shes në perfekcion. Rodney Purvis, atmosfere mrekullueshme si gjithmonë në Minatori. Collins. Zekiqi. E lë për Collins. Bret lëvizjen e Edwards do të shkoj vetë ndoshta për një treshe. Nuk shkon kjo për Corby Collins. Nisë në një tjetër aksion skuadra yllit, vazhdon të jetë i barabartë rezultatin e 16. Shirko. Dëshiron ty Branda. E nxjerr për Graf. Mashtroj me një skrin Samir Lëvizi në sojnë, në qëkoj grab vetë, përdor tabelën, arinë që nënë. Êshtë ta caruar, Aradis Beqiragic, nuk ishte aksion i thirur nga e si së dëshiroj, por ja që funksionoj këtë herë për skuadrën e yllit. Zekiqi dhe Collins, është ushqyë në brendësi Edwards, o i limenqën nga Lopicis dhe të ishin pikë të leta për trepqën nga Edwards. Kishim fallë për të dhënë. Edhe të shojmë Erion Kastratin, agresim nga filimi për të këtyrë për seriati ku e kishtë dhe lëndë është ta në këtë qerek të parë. Këtë jetë në loj Kastrati. Kastrati.
Collins. Per Valdrini nuk ishte pasimi më mirë në botë. Për sëri Collins. Shkojnë ndoshta në Aizo. Dhe loj me këmbë. Loj me këmbë. Ja ka nisur shpejt. Përvis për tre. Nuk do të shënoj. Ja ku e konteston Samir Zekiçi, por nuk ja dhe oli. Që të marra top në sulm. Tani Kastroti. Zero vet, Mushiç vendos Sulmoj, është kaj në floater, arrin të shënon. Tjetër asistim nga Arion Kastroti. Është asistimi ti, 9.2 rebound dhe agresiv Arioni. Qojnë përgjigjen tani të skuadrës së Trepçës. Purvis. Në skrim për të nga Edwards. Për Samir Zekiçin, mundot Sulmoj. Arrin të kërkoj hapësirën, dhe shënon. Kontribut tjetër nga produkti Mitrovicës. Samir Zekiçi, mrekullueshëm, në dy hyrjet e ti në brendësi, në atë pjesën e lyër, me që ci arrin të mbyllë aksionin. Dhe do tjetë aksioni fundit në qerikun e parë në duart e Erion Kastratit. Djeshtë i pa ndalëshëm tani, e një shpejt përvis, ka ko për quajtur, është elur, vetëm tabela, 18-22, shfar loje. Ishte në këtë qerek të parë, një finale e vërtet. Duhet thënë që të dy skuadrat kanë dhënë maksimumin e tyre. A duhet thënë gjithashtu që një energji e tillë nuk është parë në asnjë nga ndeshjet tjera finale. Dhe ja statistikat të mrekullueshme nëse mund të shprehemi nga të dy palet, sidomos nga ylli në pjesën e brendshme, 61%, 33% në treshe tentuan vetëm njëherë, por Trepça në 3 pikë ka arritur që të përfitojë shumë, 37% për një finale, është përqindje shumë solide. Niset çereku i dytë pas një çereku të parë të mrekullueshëm, pam gjithçka nga një lojë basketbolli, edhe sonte përsëri ja ku e shuaj Merion Kastrati, ku sulmon përsëri, e nxjerr për gëzimin. E luajti tërë qerekun e parë gëzimi dhe tani po e vazhdo në të dytë. Një tjetër faull nga Rodney Purvis në Erion Kastratin. Mikail Etmushic në post për atë lëvizjen e bashkëlojtarëve. Etmushic do të shkoj vetë. Thejet në një lojë shumë të mirë ofenzive. Mikail Etmushic. Zerone përsi në gjasht të skuadrës së Yllit. Fantastik, Mushiç. Lexoj shumë mirë mbrojtjen e skuadrës së Trepçës, e cila ishte në tentim që të bllokoj kanalin e pasimit në pjesën e perimetrit. Mushiç hapsinën e lënë në brendësi, arriti ta shfrytëzoj. Dhe ja Amino do shkoj vet, pikët e para ndoshta jo. Tani Shirko, mundohet niset shpejt në kundërzbritje. Shirko pret për krajin, është Mushiç aty dhe ja ku jep topin. Kastrati, Mushiç dhe Shirko. Është një mismes, do ta shfrytëzoj gjatësinë e tij. Henrik Shirko nga brendësia, topi i ri dhe doli pa fat Edwards. Siguron reboundin e parë në këtë lojë. 18-24 është rezultati. Collins. Provon për 3.
lartë për të shënuar. Dhe ja ku e kontrollon një tjetër rebound. Erion Kastrat, rebound i ti 3, 2 asistime, 11 pikë. Aksioni radhës në mundësi skuadra yllit që të shkoj. Në një përsi prej 8 pikë dhe ja ku të ta bëjnë dështa. Oh, një faul në Erion Kastratin. I cili do gjuaj tani 2 të lira. Mund bënd të një end one, por humbi ekuilibrin në momentin e fundit kur ishte gati për ta lëshuar topin. Një nga ky kënd do ta shihni më mirë një pamje mrekullueshme nga regjia që dëshmon atë dorë të Eduardit në fytyrën e Erion Kastratit. Dhe kështu i pamundsohet gjuajtja Kastratit. Arinta konverton një gjuajtje të lirë në pikë. Shohim në të dytën. Kastrati pa gabueshëm në dy mundësi të dhëna, tani 18-26 është rezultati i kësaj loje. Trepça ka 3 minuta pa shënuar deri tani. Shohim nëse do të kemi koshin e parë në çerekun e dytë të skuadrës së Trepçës. Përves mundohet të i brenda për Aminot. Anash për 3. Backman! Jakubi edhe pikët e para të Aminot, i cili duhet patjetër të kontribuojë nëse dëshiron që skuadra e tij të jetë në lojë. Tmushic. Tani ai merr përsipër organizimin aksoj. Çfarë mbrojtje hot, arrin ta vjedh topin. Shkon në depërtim kundër zbritja. Përdor topin e Tmushic për të marr faulin, dëshiroi Enduan. Dhe të del me vetëm 2 të lira pasi mungoj finalizimi në fund. Edhe një herë mbrojtje e mrekullueshme të Aminot. Tmushic jo shumë i vëmendshëm, që Erion Kastrati nuk është në pozicionin e tij më të mirë për ta marr topin. Arrin të lëshoj një pasim gjë që nuk funksionoi dhe tani Tmushic do të marr gjithashtu një pauzë të merituar pas një energjia të hatashme të bën nga ai në çerekun e parë. Amin Hot mund shkoj në kuotën e 5 pikëve. Ja ku e bën të katërtën. Konverton të parën të lirën. Gjuaj edhe një tjetër. Në të dyra dhe sakta dhe Amin Hot nuk e lejon shkëputjen e skuadrës së Golden Eagle Yllit. Do të kemi zëvendësimin tjetër në çerek të dytë nga skuadra e Trepçës, që tani në parket kanë Drilon Ajrizin, Amin Hotin, Samir Zekiçi, Rodni Përvisin dhe shtatë gjatin Andrew Gordon. Në vetëm 3 është e përsia e skuadrës së Yllit. Ishin 8 Fast Peak Express të Amin Hot dhe aku për sëri është skuadra e Trepçës në lojë. Ka një tjetër faul. Shohim kush është ngarkuar me personalin, do të afrohet te banka zyrtare Dardan Maxhuni, një nga gjyqtarët më të mirë të basketbollit në Kosovë. Ja ku flet në bankën zyrtare, duhet se ka të lashe me kohën e aksionit. Të afrohet për të shikuar kohën e aksionit apo jo. Dardan Maxhuni, nëse mund na jepni regjia. Ju lutem nisin aksionit të skuadrës së Trepçës më herët. Jaku, nis aksioni i yllit në fakt, kërkoj falje. Le të ecën edhe pak. Kjo është kërkesa Dardanit. Atëre, ku aksionin do tjetë në
Në 20 sekonda, nëse nuk gabojmë. 20 sekonda aksioni I radhës do të jetë për skuadrën e yllit. Apo jo në 18, kërkoj falje. Kjo është kërkesa Dardan Maxhunit. Kanë 18 sekonda ylli për të kryer këtë aksion. Erion Kastrati për Graf. Ja kur dy fishua, nxirët Morina. Samir Zekiqi shumë I përkushtuar. Graf gjithashtu për Morinën nga përsia, nuk shënon. Por është Harris atje për të siguruar edhe një rast tjetër për skuadrën e yllit. Ku do ta ketë tani topin në duar? Më I miri ylli deri tani dhe tërë sezonin ndoshta, Erion Kastrati. Driblimet, hyn brenda, nuk arrin të shënon këtë herë, Samir Zekiqi arrin që të marrë topin e kthyer mbrapa dhe ja ku nisë Trilon Ajrizi, që me një posedim është e përsia skuadrës së yllit. E ku shërbehet në brendësi Andrew Gordon, dueli me Harris, Gordon për tabele, arrin të shënon. Andrew Gordon, vetëm një tani për para skuadra yllit. Joj, fantastike trepqës, që kur u aktivizua në aspektin ofenziv Amin Hod. Grap, Shirko, Kastrati, dhe të sulmoj, fakt një liu për Harris, dhe ako është një faul I Gordon që pranon si sportist I vërtet, që pengoj bashkombasin e ti, shkoj deri në fund. Kastrati që la një LAU për Harris, por vedia defensive Andrew Gordon në nivel shumë të lartë, dhe kjo pa mundësoj pik të leta për Harrisin e yllit. 14 sekonda tjera për skuadrën Gasuareka. Erion Kastrati ka për ball Harrisin të gjuaj për tre. Kastrati nuk do të hyjë kjo brenda. Dhe e shojmë shkëputjen e Purvis. Në aspektin defensiv për të marrë atë rebound. Purvis do të shkoj vetë. Arrin shënon. Dhe time out. I kërkuar nga Adis Beshiragic. Rodney Purvis që kthen e përsin e skuadrës së Trepqës në këtë çerek të dytë. Në një pikë të çerekut të dytë skuadra e yllit ishte 8 pikë përsi, por ja që ajo është kriv. Pas një loje fantastike të Amin Hod, Samir Zekiqit dhe të Rodney Purvis që sa përshënoj për të ndalë në pushim të dy ekipet dhe kjo atmosfere mrekullueshme në Minatori dëshmon edhe njëherë që ky qytet jeton për basketbollin në Kosovë. Ku janë kthyer skuadra në parket, një paraqitje mirë Rodney Purvis, 8 pikë 2 asistime. Indeksi performancës në ngjarë sepse ka dy topa të humbur. Në 3 tentime jashtë perimetrit, në fakt në 4 tentime ka shënuar vetëm një. Erion Kastrati. Mushic. Graf. Henrik Shirko. Ma në fund edhe ai, vë vete në listën e kërkashënuesve. Këto janë pikët e para. Dalio Çandrës nga Kroacia. Kthehet edhe e përsia prej vetëm një pike e skuadrës së yllit. Andrew Gordon. Purvis. Ndihet mirë tani me topin në duar. Dëshiron ta ketë më shpesh. Amin Hod. Mbrojtje shumë e mirë e yllit. Hod provon nga largësia. Provon të bëjë një Steph Curry këtë herë, mirë po nuk funksionoi për basketbolistin Hod. Graf. E vendim shumë I mirë I ti, ende nuk I të vendosë në mbrojtja e skuadrës së Trepqës dhe ja, ku kemi pik të Graf për të kërkuar një tjetër time out. Ljubomir Minqev. Gjerat nuk funksionuan mirë në këto dy aksion e razi, ku arin që të bëj pik të reja skuadra yllit. Marim edhe një pauzë të shkurtër për të kthyer pra me vazhdimin e komentimit. Thank you.
Rikthehemi në këtë atmosferë të mrekullueshme në minatorit të Mitrovicës ku po zhvillohet një finale vërtet, ndeshja 4 e finales së Arnoshës Superligës së Kosovës në basketbol. Ku skuadra yllit ka arritur të rikthehet edhe përsi tani prej 3 pikëve në aksionin skuadra Mitrovicase, e cila ja po e shohim se çfarë përkraje po merr sonte për të çuar serinë në 5 ndeshje. Aminot provoi një gjuajtje nga largësia, më herët nuk funksionoi për të. Tani Collins drilon Ajrizi, ka një faul të Henrik Shirkos, si një sportist i vërtet. Shirko shkon për shikuar nëse gjithçka është në rregull me kundërshtarin. Ja ku do të shihni edhe njëherë. Ju lutem na hapni sepse kanë ardhur për të parë gjyqtarët se çfarë ngjau në total fillimisht dhe pastaj në izopamjen. Dhe Henrik Shirko, sportist i vërtet, se si kërkon falje. Nuk duket me dashje kjo, por si do që tjetë në basketbol nga njerë nuk vdim vetëm qëllimi. Kërkohet edhe njerë e pamja nga pjesa totale, nga Eldin Uglari dhe Gjelal Mumini, dyshja fantastike gjyqtarëve në basketbolin e Kosovës. Çdo gjë në rregull, thot faul i zakonshëm nga apo ende për të marrë vendimin Gjelal Mumini me Uglarin. Faul jo sportiv nga Henrik Shirko. Kjo është vendimi i gjyqtarëve. Ja shihni përqindjet se sa të përmirësuar Trepça në pjesën e brendshme të lojës dhe ylli që vuan në gjuajtje për 3 pikë nga 4 tentime vetëm një herë kanë shënuar. Ko në gjuajtjet e lira kanë qenë perfekt. Dhe tani në gjuajtjen e 5 si skuadër të lirë, skuadra e Trepçës shënon Drilon Hajrizi. Do të ketë edhe një tjetër mundësi që të afrohet në rezultat në tutje Trepça dhe pastaj ta kenë aksionin në duart e tyre. Shënon kapiteni i dyti skuadrës së Trepçës Drilon Hajrizi dhe këto janë pikët e para të Drilonit në këtë lojë. 29:30, 5 minuta 8 sekonda për shkuar. Spektakël i vërtet basketbolli në minatorit të Mitrovicës. Purvis, Gordon, nuk ka shumë mobilitet sulmi i Trepçës, nuk shënon. Purvis është përflasur keq. Dhe tani kanë përsi numerike skuadra yllit. Henrik Shirko për 3, nuk shënon. Dhe prekja fundit është nga Collins. Pam se si e siguroi këto per Jon Kastrati. Një prekje të lehtë që pastaj Collins mos të ketë mundësi. Edhe njëherë Purvis i pa penguar, u përplas në atë pjesën e poshtme të mbajtjes së koshit. Graf. Graf të shkoj në Aizo, dueli me Purvis. Një fake i bugur, Gjuan shënon për sëri. Dhe Gjuan Graf. I pa më shërshëm edhe ajnë në lojën e gjysë më distancës. 8 pikë për të 6 rebounde, 2 asistime, lojë fantastike dhe Graf. Një lojë sikur se Erion Kastrati dhe Gzimorinës. Kjo është tresha që ka përshkuar ofenzive në yllit vazhdimisht. Collins kërkon duelin me Kastratin. Ja ku e gjemë për nuk shënon. Mbrojtje fantastike Collins. Më falni e Kastratit në Collins. Mikaelet Mushish. Erioni tani me topin në pjesën e lartë të fushës. Ja ku i vjen një skrin dhe gjuaj për 3. Nuk do të shënoj, i shkurtër këtër. Tjetër rebound për Hajrizi, një katërti. Niset vet, Hajrizi në shkoj dërsa deri në fund. Dy tjera të lira. Fauli Graf. Nuk ishte zgjidhje tjetër përveçse të përplasej me të dhe me kameramanin tonë në fund, pastaj Drilon Hajrizi. Ta shojmë edhe njëherë depërtimin e tij në tranzicion. Dhe Graf që e çon në përplasje Hajrizin. Do të kemi dy të lira përsëri për Drilonin që arriti të konvertojë çdo dyja më herët në kosh.
Tavernier, faul i fundit për pasja Drilonit. Me kameramanët. E gjuaj dytë e lira Drilon Ajrizi. I sakt për sëri. 3.4 rebound e 2 asistime, një top i vjedhur nga Driloni. Statistika fantastike. Një kontribues të gjithanshëm në aspektin e lojës së basketbollit. E niset në një aksion tjetër. Skuadra yli kur ka vetëm një pikë përpara. Graf. Mushic u mat për një treshe. Kishte faul të Valdrin Aziu që pranon gabimin, sportist i vërtet kapiteni i skuadrës së Trepçës. Njëre, fauli në Mikaile Tmushic. Kishim faul për dhënë skuadra Trepçës, kjo është personalja e dytë e Valdrin Aziu. E ka treshe, Tmushic. 31-35, plus 4, skuadra yllit. 3 minuta gjysmë për të shkuar në pjesën e parë. Andrew Gordon. Hajiu. Shelevizën e Drilonit. E vështi për t'i dhënë topin, sepse po e mbron shumë mirë Shirko, por të tere me faul. Henrik Shirko. E kishte fauli i fundit që mund bënte për para se trendite në penalti të dy ekipet. Sa i përket limitit të fauleve në një çerek. Nga 4 faule ekipore kanë shkaktuar të dy ekipet. Ajrizi për 3. Nuk do të shënoj, kishte një pamje të mirë të koshit, por e pati shumë vështirë që ta agroponte atë, do ta bëjë ndoshta Tmushic, po, asgjë. Po sërjet. Mikail Tmushic detyron Ljubomir Čevin që të thras një timeout për skuadrën e tij, sepse përsëri ka marrë flak dhe përsi loja ofenzive e skuadrës së Ylit 31-38. Një pauzë të shkurtër edhe për mua për të kthyer pastaj në vazhdimin e komentimit. Tani janë gjallur edhe Gjebraila të Golden Eagle Yllit, të cilët janë në një fest vërtet të përsis që kanë aktualisht. Shumë shpejt do të ishin edhe në pamje të kamerës. Falenderojmë kameramanin tonë për të në dhënë edhe tifozët mysafir, duke ju gëzuar lojës fantastike ofenzive të treguar nga skuadra Golden Eagle Yllit në pjesën e 2 minutave të fundit të zhvilluara në çerekun e 2. Dhe tani nisët Amin Hot. Trepça në hall që mos lejoj shkëputjen e kundërshtarit në aspektin e pikëve. Aminot pret lëvizjen e Collins për një treshe. Shkon! Shkon edhe kjo! Për Collinsin treshja e dytë. 34-38 dhe ja ku kthehet. Për sëri skuadra Trepçës. Çfarë aksioni shkruar i bukur nga Ljubomir Minçev. Se përdori Gordonin për 2 skrine dhe tani Tmushic për tu përgjigjur topi yri dhe doli. I pa fat Mikail Tmushic për shkuar në treshën e tij të tretë në çerekun e dytë. Aminot, ka faul nga Graf, 2 lira për Aminot apo faul në sul. Një faul në sul nga Andrew Gordon, personalja tretë e Gordonit. E pa besueshme. I pa kujdesshëm Gordon duke ditur se sa i rëndësishëm është për lojën ofenzive, por edhe defenzive të skuadrës së Trepçës detyrohet që t'ulet shumë më herët se sa që do të dëshiron të ta kishte në bank Ljubomir Minçev. Loje fantastike ylli në dy vija, edhe në mbrojtje edhe në sol. Tani Shirko, përdor gjatësinë e tij më të mirë se sa Amin Hati, pa fat Shirko,
Hot nisë shpejt, kundër zbritja për Ajrizin, në qkoj vetë, nuk shëlon. E pa besushme, dhe aku është graf tani në tranzicion. Kanë lëshuar motorët, dy palët, Henrik Shirko për tre, nuk shëlon, topi për sëri taj, rasti dytë për skuadrën e Yllit, çfar loje në Minatori. Kastroti. Kërkon hapësirën e qënë në ajer, pastaj për qënuar nuk ja del. Asaj nuk shëlon, tani Përvis. Më falni Collins, loj me këmb. Loj me këmb nga Henrik Shirko. 8 sekunda tjera për skuadrën e Trepçës që të vazhdoj këtë aksion. Edhe njerë e loja me këmb nga Henrik Shirkos, që blokon dhe përtimin e Collinsit dhe jo Përvisit kërkoj falje. Ullet Collins, kthehet Përvis në parket. Edwards. Hot tani. Në pick and pop, për i pa interesuar që të marrë topin në Solm Edwards. Purvis. Kolapson mbrojtjen, detyrohet që t'juaj me Agjiun, dëgjuaj në sekundën e fundit ndër ata aksionit. Nuk ja del për Edwards që siguron. Një aksion tjetër në Solm për skuadrën e tij dhe tani do të gjuaj dy të lira, sepse nuk kishim fal për të dhënë. Skuadra e Yllit, shohim kush është ngarkuar me personalen. Më duket Harris, po do tjetë personalja e parë e Amerikanit Harris, që me vertikalitetin e ti për sëri, për kundër që e ka shumë të lartë, nuk arriti që të siguroj ato për kryes mbrapa. Për skuadrën e ti, Edwards do gjuaj 2 tira, jo gjuaj të si më mirë në botit tirave, këtëhere e gabon të parën. Ka mundësi që të paktën të bëj lojën, apo të mbaj lojën në vetëm një posedim të skuadrës e Yllit. Shënon njërën, nuk do të ngutë tani Erion Kastrati. Shkuan shpejt dy aksione. Skuadra do të jenë më të kujdesshme në organizimin e sulmit tani. Graf, Henrik Shirko, ka faul në Shirkon, dy tira për të. Faul Jamin Hot. Është personalja e parë e Jamin Hotit. Shirko do të renditet në vijen e të lirave, vetëm 2 pikë për të deri tani, ka 3 rebound dhe 2 asistime. E Shirkos, bëhet gati për të inkuadruar në lojë edhe Gzim Morina, i cili pati një shereg të parë, thjesht të mrekullueshëm. Dha gjithë shka nga vetja. Shirko në dytën tani. Edhe në këtë dështon, niset shpejt tani. Sulmi tjetër i skuadrës së Trepçës në mundësi për të barazuar me një treshe. Shohim reagimin defensiv të skuadrës së Yllit. Varësisht se si do të shkojë kjo aksion, mund të kërkojë edhe timeoutin e Adis Beshiragit, i cili është afruar për ta kërkuar atë. Përvis për tre. Airball. Timeout i Adis Beshiragit. Dëshiron që ta mbyllë sa më mirë që është e mundshme. Çerekun e dytë skuadra e tij andaj ka shumë për të folur. Me një Shirko i cili ka lënguar në aspektin ofenziv dhe një Harris që nuk ka kontribuar më së shumti në aspektin defenziv, ndërkohë te skuadra e Trepçës në hallë do të jetë Andrew Gordon, i cili për shkak të tre personaleve tani ka lënë skuadrën në një farë forme të handicapuar me prezencën e vet në aspektin ofenziv në pjesën e lyer të koshit. Pauzë të shkurtër edhe për mua, përsëri bashkë pastaj. Set aksioni rozë për Golden Eagle Yllin, shumë i rëndësishëm. Pas jemi në 30 sekundat e fundit të pjesës së parë, ku Ylli mund shkoj në pauzë me një përsi
më të knashme për ta, nërko do të bëjsh mos trepqa që ta mbroj aksionin e rallës së skuadrës e jullet. Morina në brendësi, nuk ka faul, befasohet. E tani, topi fundin në duar dhe tjetë për trepqen e cila mund shkoj në pauz me barazim. Edwards, gabim në hapa, gabim në hapa. Nga Edwards, ja shini edhe njere, po, ka lëshuar këmbën bajtës e më herët, se sa lëshoj topin dhe kjerë të palejuar. Nuk të ngutet Henry Shirko, gjua nga larkësia, nuk shënon dhe Jaku përfundon me rezultatin 35-38, skuadra e yllit me përsi prej 3 pikëve, yllit pjesa e parën me një paracitje të mrekullueshme të Erion Kastratit në radhët e yllit, ndërko të skuadra e Trepqës Përvis dhe si gjithmonë Drilon Ajrizi më të mirët me fanelën e Trepqës. I nervozuar Adis Beqiragic me Mikailet Mushi që pomeret me gjyqtarët. Dhe aku, tani do të marim pauzën mes pjesëve. Ishte një ndeshje fantastike. Kjo e katërta në pjesën e parë. Shpesojmë që njëjtë tjetë dhe dyta. Pas 10 minuta të jemi përsëri bashkë. Qëndroni me Gosportin.